që kalon në sondazh. Sa efekt mund ketë që analizojmë? Se ne vajtëm në 4 dosjet, ishte që për te këti diskutimit përgjithshëm, jo e vlerësoni punën, jo keni besueshmëri, të shkonim pak më konkretisht, pikrisht për parthyerje, lidur me performancën e SPAK-ut. Pra do kishit dosje ku performanca vlerësoj shumë shumë, edhe dosje ku performanca vlerësoj më pak. Kjo të regon që ka një gjashmëri shumë të madhë. Pra, ka një perceptim korruptiv, qoftë për dosjen Maltezi, qoftë për dosjen sa njësoj. Njësoj, do në duke si ku ka një simetri. Dhe ajo që është interesante, edhe dy fjellë. Kjo është një arsyetim transversal, shumë interesant. Do në qëlimi pse u futën dosjet, ishte pikrish për të kuptuar që a bëjnë do të diferencë nga pikpamja performancës. Edhe për diskutu pas e për të kuptuar pak pse. Në me dhe në shojnë SPAK-un si SPAK edhe punën vidosjen hetimore, apo kanë qëndrime më të... Në me dhe në SPAK-un e vlerësojnë. Oke, po kur lidet me dosje, a ka performansë më të mirë diku, pra vlerësojt më shumë diku dhe më pak diku tjetër? Si e kryen perceptimin, që ndikon? Për të 4 dosjet bashkë, ato janë shumë afër nga pikpamja e vlerësimit. Dhe kur ndaje në linja partijake, duke që ka një simetri o është folur për një pjesë të këtyre dosjet, pak të më për dytë parat, për inceneratorët ose për rastin e Zotit Berisha, është folur pa fundë, orë mediatike. Dere në detaje teknike. Bolsa ka fundë doktori vetë. Pa diskutim, do të më pa fundë. Treguar pa fundë. Dhe ajo që mua më bëmë përshtypje është shumë në rëndësishëm pozicionimi mesajerit, i burimit, më shumë se sa përmbajtja. Pra, ledzojnë burimin, pra Zoti Rama apo Zoti Berisha, dhe pozicionohen. Të me dhëmë, orët që argjojmë ne në televizion për shpjeguar detaje, për të treguar teknikalisht... Edhe drejtuset politikë. Ako argjojnë orë pa fund për shpjeguar kauzat e tyre politike. Tregojmë që... Unë bështet akuzas, unë bështet akuzas. Në vedet është i besu shumë burimi, më shumë se sa përmbajtja. Ndërsa jo thyërja të PD-ja, që toni jo me drejt, që ka një simetri, por dhe Zoti Berisha është më pak, këtu është raporti i qarjes brënda PD-s. Ato ka një grup të votuzve të PD-s që ka një lë refuzimi të Zotit Berisha, që nuk ka lidhje që janë... Po qënë grupi kunder Berisha dhe shumë i vogël. Si përqindje, nuk ka lidhje me një individ. Edhe kur SPAK-u korë suksese në drejtimin e dur të denoncimeve të vetë të opozitës, pra përshin poshtë, edhe i ketë. Kontaminimi politik që i bëhet të votuesi. Mënyra se si e ndërton diskursin opozita është një ndër akuzat kërësore që bënë... është konspiracion i plotë. Po, është... Për shumë qëshën e inceneratorve, tjeshtë shëtuar kati fundit. Nuk shkohet e kokat e inceneratorve, dhe kjo është tërsisht e organizuar, ka një lidje logike që qeveria kontrolon... Apo, e këtë e tha të zimë është vetëm qëndrimi politikë. Po, ka qënë fjallit zyrtare, qëndrimi zyrtare, ka qënë që okej, po etohet, po etohet në nivellet e fundit, dhe nuk merret me çështje. Po njëta pak nëse ka pasur dhe për dosjen e sterilizimit. Unë këmë dojë që është pak më thellë se kaq. Si pasur e kontrolit që bënë qeveria ndaj SPAK-ut. Jo, ideja